Partitë politike po vazhdojnë kalkulimet, BDI-ja me dy mendje, të hynë në qeveri apo të qëndrojnë në opozitë. Ministri Britanik Alan Duncan tha se nuk ndërhyn në politikat e Maqedonisë, por ka ardhur në Shkup për të ndihmuar Maqedoninë. Antonio Miloshovski nga VMR-ja tha se BDI-ja asnjëherë nuk ka insistuar për vazhdim të mandatit të prokurorit speciale. Qytetarë nga Shkupi dhe Tetova kanë protestuar kundër faturave të larta për energji elektrike. Mirëmbrëma, partitë politike po vazhdojnë kalkulimet. Partia Ahmetit ka 7 orë që ka mbledhur kryesin për të vendosur përfundimisht nëse do t'ia jap apo jo në shkrimet. Lideri të LSDM Zoran Zaev, zëdhënës i partisë Bojar Osmani tha se po bisedojnë për dy çështje, njëra për të hyrë në qeveri dhe tjetra vetëm për t'i dhënë në shkrimet për mandatin e qeverisë dhe BDI-ja të qëndrojë në opozitë. Detajet do t'na i sjell kolega jona Ajnur Bafçari, të cilën me siguri duhet ta kemi në një linjë të drejtë për drejtë. Përshëndetje Ajnur. Përshëndetje Naile, tani më për 6 orë neve po vazhdojmë të qëndrojmë tek selia e Bashkimit Demokratik për Integrim në Reçitës të Vogël, të cilët tani më kryesia qëndrore e kësaj partie për kaq kohë të gjatë në fokus të bisedës e ka vendosur hyrje në qeveri apo mbetje në opozitë. Qëllimi i ty, si pasyre, do më thënë, përparësia e të qenurit në opozit, si pas zëdhënësit të kësaj partije, të cilën në deklaratën para prake, tha se përparësia e të qenurit në opozit, ndërtjerash është edhe fakti që të tregohet, do më thënë, të gjitha akuzat të cilat deri më tani janë drejtuar kësaj partije, të sqarohen, duke nxjerrë në farë mënyre si të pastër dhe të lënë që të lirë të veprojë, do më thënë, gjykata dhe duke qëndruar Bashkimin Demokratik në opozit, të shihet puna disa vjeçare e tyre, ndërkaq që ndër opsionet të cilën edhe për para fillimit të këtij takimi e potencoi kreu i kësaj partie se opcioni i cili nuk përjashtohet është mbetja në opozitë e Bashkimit Demokratik për Integrim, është fakti që ta ndihmojë një qeveri, siç e quaj ti, një qeveri të pakicës, qeveri kjo e cila domethënë do të mundsoj zbatimin e ligjit për përdorimin e gjuhëve, zbatimin e reformave urgjente prioritare dhe funksionimin e prokurorisë speciale publike. Unë juftoj që ta ndjekim deklaratën e zëdhënësit të Bashkimit Demokratik për Integrim Bojar Osmani nëse e kemi gati. Për këto dy opcione, thash, çështja e gjuhës dhe për të ligjit për gjuhën mbetet kriter i cili nuk mund të tejkalohet, por format për të realizuar janë dy, ajo është në opozit dhe në opozit. Për parësit e të qenurit në opozit është se edhe ligjin do të kalojmë, por edhe do të japim mundësi që të rishqyrtohen dhe të zbardhen të gjitha dyshimet dhe akuzat që kanë qenë ndaj Bashkimit Demokratik për Integrim në këtë periudhë të qeverisjes në këto 10 vitet e fundit, po edhe pse jo më herët, që të arrim dy qëllime, do të thot, edhe gjuhën, por edhe t'i demantojmë të gjitha ato spekulime të një ketë qeverisje të Bashkimit Demokratik për në Integrim, që ne e kemi marrë edhe personalisht dhe e kemi me interes për gjeneratat e arshme të dëshmojmë se Bashkimi Demokratik për Integrim ka pasur një qeverisje të mirë. Domethënë, kryesia qendrore po debaton mbi këto argumente, nuk besoj që sot do arrim ta përfundojmë këtë debat, sigurisht se do vazhdojmë edhe ditëve në vijim, mirë po fokusi i debatit të sotëm është se cilat janë argumentet për dhe kundër realizimit të ligjit për gjuhën duke qenë në opozit ose duke dhe një mbështetje të një qeverie të pakicës. Ndërka që çështja për të cilën kanë biseduar një kohë të gjatë grupet punuese nga përfaqësues të Lidhjes Social-Demokrate dhe Bashkimit Demokratik për Integrim, në fokus të bisedave të tyre kanë pasur zbatimin zyrtar të gjuhës shqipe ose ligjin për përdorimin e gjuhës shqipe,
për të cilën para dy ditësh kanë vendosur, domethënë kanë arritur në parafrim të qendrimeve dhe më njëherë pas kësaj ditën e nesërme që faktikisht dje kreu i Lidhjes Social-Demokratëve u deklarua se tani më i kanë siguruar nën shkrimet nga Bashkimi Demokratik për Integrim dhe se që nga datat 8 eventualisht 10 mars pritet formimi i një qeverie të re. Ndërkaq zëdhënësi i Bashkimit Demokratik për Integrim, edhe pse paraprakisht informoi se sot ndoshta edhe nuk do të ketë ndonjë epilog sa i përket asaj se do të qëndrojnë në qeveri apo do të mbeten në opozit, dhe tha se për një vendim të tillë sigurisht që do të ketë qëndrim zyrtar të hënën, megjithatë neve sigurisht që do të vazhdojmë edhe më tutje të ndjekim nëse bisedimet tani më disa orë do të kenë ndonjë epilog. Studio. Në rregull, falenderojmë kolegën ton Ajnur Bafçari, gjithsesi për zhvillimet e mëtejme, shikuesit ton do të jenë të informuar. Ministri britanik për Evropë dhe Amerikë, Alan Duncan, për të dytën ditë me radhë po qëndron për vizitë në Maqedoni, ku po takon aktorët politik. Ai ka deklaruar se është këtu për të ndihmuar Maqedoninë në rrugtimin e saj drejt integrimeve euroatlantike dhe se ata nuk përzihen në punët e brendshme të shtetit. Ne nuk ndërhyjmë në politikat e juaja, por ne duam të bëjmë gjithçka që mundemi për të ndihmuar të ardhmen e Maqedonisë. Kështu ka deklaruar ministri shtetëror britanik për Evropë dhe për Amerikë, Alan Duncan, i cili po qëndron në Shkup, ku po bisedon për situatën politike në vend dhe nevojën për reforma urgjente, të cilat do t'i hapin rrugën vendit drejt integrimit në strukturat euroatlantike. Ne nuk ndërhyjmë në politikat e juaja, por ne duam të bëjmë gjithçka që mundemi për të ndihmuar të ardhmen e Maqedonisë, për të cilën shpresojmë se do të arrihet me anëtarësimin e Bashkimit Evropian dhe në NATO për stabilitet dhe siguri afatgjate të këtij vendi. Gjatë takimi që ka zhvilluar me ministrin britanik Duncan, presidenti i shtetit Gjorge Ivanov ka kërkuar të dënohen publikisht ndërhyrjet e disa shteteve fqinje në punët e brendshme të Maqedonisë, pa përmendur se cilat janë ato shtete. Ivanov po ashtu ka kritikuar NATO-n se në rastin e Maqedonisë po përdor standarde të dyfishta, ndërkësh nga BE ka kërkuar deblokim të procesit për zgjerim. Kryetari i BDI-s Ali Ahmeti në takimin me ministrin britanik ka thënë se gjatë marrjes së vendimit për formim të qeverisë do të ketë parasysh vullnetin e elektoratit të BDI-s shqiptarëve, por edhe pritshmëritë e qytetarëve dhe ndërkombëtarëve. E informua ministrin se në mbledhjet e sotme të kryesisë së BDI-s do të diskutohet për mundësitë dhe opsionet e BDI-s duke patur parasysh rezultatet zgjedhore, përfshirë edhe mundësinë e mbetjes së partisë në opozitë. Ndërkaq, gjatë ditës së djeshme në takimin mes kryetarit të VMRO DPMNE-s Nikola Gruevskit dhe ministrit britanik, Gruevski ka thënë ministrit se VMRO DPMNE është nën presion nga votuesit e saj dhe nuk e din nëse mund të sigurojnë paqe dhe stabilitet nëse BDI dhe LSDM formojnë qeveri. Antarët të shqetësohen nëse shkelet principi i qeverisë fituesi me fituesin, sepse BDI në koalicionim me LSDM-n dëshiron të sjellë ligj për gjuhën në kundërshtim me kushtetutën e Maqedonisë. Nga LSDM me ministrin britanik ka zhvilluar takim nën kryetarja LSDM-s Radmila Sheqerinska, e cila ka thënë se po hapet perspektiva për qytetarët e Maqedonisë. Presim që qeveria e re të formohet së shpejti dhe ne do të përkushtohemi fuqimisht në përballjen me të gjithë sfidat. Periudha më e rëndë për qytetarët dhe shtetin është prapa nesh. Duncan po ashtu ka realizuar takim me liderin e LRPDSH-s Ziadin Sela, i cili ka thënë se ata do t'i japin në nshkrimet LSDM-s për marrjen e mandatit, por se kjo nuk do të thotë formim automatik të qeverisë. Lëvizja Besa ka reaguar ndaj deklaratës së djeshme të Kishës Ortodokse Maqedonase, duke theksuar se ajo është shkelje flagrante e shekullarizmit në shtet. Nga Lëvizja Besa thonë se nëse kjo krizë e thellë politike merr edhe nuanca religjioze, pasojat e saj nuk mund të parashikohen. Lëvizja Besa ka reaguar kundër deklaratës së djeshme të Kishës Ortodokse Maqedonase, sipas Lëvizjes Besa. Në këtë kohë të brisht politike, kur duhet të ruhet qetësia, stabiliteti dhe harmonia mes komuniteteve etnike dhe fetare, kur ka një ambulli se si do të jetë fati i së ardhmes së këtij shteti multietnik dhe multifetar, dhe kur të gjithë presin me padurim që të rikthehet sundimi i ligjit dhe përfundimisht të kemi një qeveri politike stabile, papritmas shpërthen edhe një rrufes skandaloze që nuk arrin asgjë, përpos që shkakton tensione dhe rrit mosbesimin e qytetarëve në vend.
Në reagim thuhet se përzierja një bashkësie fetare në interpretime kushtetuese për përdorimin e gjuhëve zyrtare ose të deklarohet se shteti duhet të udhëhiqet prej vlerave undigjore është tendencioze dhe fyese për popullin shqiptar, i cili është me shumicë absolute musliman dhe autokton në këtë vend. Ndërsa të vazhdosh më tutje dhe të thuaj se kisha ka përgjegjësin prindrore ndaj të gjitha besimtarëve pa dallim feje, kjo është për tej të gjithë kompetencave dhe ofenduese për të gjithë besimtarët e feve tjera. Lëvizja Besa duke u bazuar në nenin 19, amandamenti 7 të kushtetutës, që thot se kisha ortodokse maqedonase, si dhe bashkësia fetare islame në Maqedoni, kisha katolike, kisha evangeliste metodiste, bashkësia hebraike dhe bashkësit e tjera fetare dhe grupet religioze, janë të ndara nga shteti dhe janë të barabarta para ligjit, e dënojnë këtë deklarat tendencioze dhe i bëjnë thirje komit që së paku, ta respektoj kushtetueshmërinë e shtetit dhe të mos e rënoj parimin shekullar të shtetit, sepse përzierja e tillë sjell pasuja të cilat askush nuk do t'i dëshironte në këtë vend. Nga Lëvizja Besa thonë se nëse kjo krize thellë politike merre dhe nuanca religjioze, pasojat e saj nuk mund të parashikohen. Antari i Komitetit Ekzekutiv të VMRO DPMNE-s Antonio Miloshovski ka thënë se VMRO DPMNE-ja nuk do të rritë duar kryq nëse LSDM-ja dhe BDI-ja bëjnë koalicion. Duke folur për bisedimet me BDI-n për formim të qeverisë, Miloshovski tha se BDI-ja asnjëherë nuk ka insistuar për vazhdim të mandatit të prokurorisë speciale. Korrupsioni i lartë tek politikanët shqiptar sipas tij ka qenë arsyeja se pse shqiptarët kanë vendosur të votojnë LSDM-n. Nëse LSDM dhe BDI bëjnë koalicion, ne nuk do të rrim duar kryq, por do të veprojmë me të gjitha parimet e lejuara demokratike dhe të mundshme për të mbrojtur vullnetin e popullit, i cili ishte i qartë i shprehur më 19 dhjetor. Kështu ka deklaruar antari i Komitetit Ekzekutiv të VMRO DPMNE-s Antonio Miloshovski në emisionin Arena. Ai ka sqaruar se me BDI-n e Ali Ahmetit kanë biseduar për tre tema: ligjin për përdorimin e gjuhës shqipe, PSP-ja dhe tema e tretë ishte se si do të dukej qeveria sipas pushtetit ekzekutiv. Ai ka shtuar se BDI në të vërtetë nuk insistonte fare për vazhdimin e mandatit të PSP-s. Nos според мене, основната причина. Në aspekt të qeverisë dhe PSP-s u harxuan 10% energji dhe kohë se si të zgjidhen këto dy pika, ndërkohë për qeverinë kishim qëndrim se do të duhet të vazhdojë në mënyrë të ngjashme siç ka qenë deri më tani. Për PSP-n kemi thënë se nuk do të ndërhyjmë në mandatin e saj, as për të shkurtuar, as për të vazhduar. BDI dilte në opinion si parti e cila mbështet vazhdimin e mandatit të PSP-s, por në bisedime me ne nuk insistonte atë shumë dhe thanë se nuk do të bien dakord, se ne nuk kemi rënd dakord, pra ky ishte qëndrimi i BDI-s. Miloshovski, pyetur për numrin e shqiptareve që kanë votuar LSDM-n, tha se arsye e vetme për një veprim të tillë të shqiptareve janë elitat e korruptuara në partitë e vjetra shqiptare, duke aluduar në BDI-n dhe PDSH-n. Po nos na vladata i na SJO, si pas meja, arsye e vetme pse një numër i madh i votuesve shqiptar në këto zgjedhje kërkuan alternativë nga parti tjera politike ishte se partitë e vjetra shqiptare apo pjesë atyre elitave njiheshin si shumë të korruptuar, si në nivel lokal dhe qendror. Mendoj se korrupsioni në një pjesë të politikanëve shqiptar, pafajsuar dikë sepse nuk kam dëshmi të forta, ishin një ndër arsyet kryesore për zhvendosjen e tillë në vetë strukturën politike të votuesve shqiptar, por edhe në partitë që përfaqësojnë ata. I pyetur sa do të mund të mbajnë zgjedhjet lokale në afatin e duhur, Miloshovski tha se BDI dhe LSDM janë marrë vesh që këto zgjedhje të shtyhen dhe për këtë shkak edhe marrë veshja mes dy partive po zvaritet kaq shumë. Qindra qytetarë të organizuar nën emrin të Palëkundurit kanë protestuar sot kundër ndarjes së Maqedonisë. Dragan Ugrinovski tha se janë grumbulluar vullnetarisht për të mbrojtur Maqedoninë dhe apeloi tek mediat që të mos e etiketojnë ose ndërlidhin këtë organizatë me partitë politike. Kolegu ynë Mefail Ismaili po e ndjek protestën dhe ai do të na sjell detajet nga kjo protestë. Përshëndetje Mefail. Përshëndetje Naila, atëherë jemi këtu pra ku edhe përfundoi marshi i organizatës të quajtur të Palëkundurit pra Maqedonas, ku cilët sot protestuan kundër platformës së shqiptarëve dhe kundër formimit të qeverisë dhe premtimeve të cilët janë dhënë që një qeveri e arshme e mundur nga LSDM do të realizonte. Dhe marshi filloi pra prej tek
kisha kryesore këtu në qendër të Shkupit dhe protestuesit marshuan prej tek kjo kishë deri tek parku Grua që quhet këtu përballë parlamentit, ku edhe vendosen lulet tek përmendorja e të rënave në konfliktin e vitit 2001 pra e të rënave Maqedonas. Organizatorët thanë se kjo proteste nuk do të jetë e fundit dhe ato do të vazhdojnë të radikalizojnë protestën në qoftë se pra nuk merret parasysh tashmë platforma tjetër e propozuar nga ana e tyre, ndërsa prohoritjet e protestuesve ishin se nuk duan 3 ose 2 gjuhë, por duan vetëm një gjuhë të ketë në Maqedoni dhe të jetë gjuha maqedonase. Ashtu siç e po të thotë edhe ju pra Dragan Uglinovski si përfaqësues i kësaj organizate tha se ato do të vazhdojnë edhe më tej aktivitetet e tyre, ndërsa kërkoi nga media që të mos i anojnë në asnjërin parti, por thjesht kjo organizatë nuk ka ndikim të asnjërs palë politike, por është vetëm thjesht si organizatë qytetare. Më saktë se çka than organizatorit dhe ato të cilët e mbështesin këtë marsh, le ta ndjekim deklaratën e Dragan Uglinovskit. Po që tuani vraqa i sestri? Të nderuar vëlezër e motra, përse të palëkundur? Përse jemi këtu? Këtu jemi për shkak të heshtje së atyre që vlerësojnë se janë më të mëdhenj. Heshtje pas një agresioni të hapur, të shkruar dhe të konstruuar në Tiranë dhe Prishtinë. Agresion para të cilit dy partit tona kanë heshtur. Kjo ishte pra edhe deklarata e zëdhënësit të organizatës Dragan Uglinovski, pra organizatës të palëkundurit Maqedonas, ndërsa protesta mbaroi e qetë, nuk kishte asnjë incident, gjithçka ishte thotë sipas asaj që parashikuan organizatorët, të cilët po ashtu i lutën media që të mos marrin deklarata ose prononcime të pjesëmarrësve të tjerë në protestë sepse nuk do t'i llogarisin ato si qëndrime të partisë. Kjo ishte e gjitha ajo që ndodhi rreth këtij marshi ose proteste, ndërsa për të gjitha të tjerat ne do të ndjekim edhe më tej aktivitetet e tyre nëse do të kenë aktivitete pra të cilat do t'i paralajmërojnë. Kjo është ajo e gjitha në ile. Kolegun ton me fajl Ismaili, vazhdojmë me zhvillimet tjera. Profesor Ismail Bardhi thot se shtëpia botuese Logos A nuk i shërben pionëve që janë pjellë e zullumit, ndërsa gabimi ynë më i madh është që ne kemi harruar të kaluarën tonë. Ai thot se qëllimi i Logosit ka qenë të mbrojë natyrshmërinë e natyrshme të njerëzimit dhe t'i përgjigjet kohës me një dashuri të veçantë ndaj shkronjave dhe sajfeve me rëndësi të kulturës. Profesor Ismail Bardhi thot se shtëpia botuese Logos A nuk është pjellë ase marksizmit, socializmit, e ase kapitalizmit, por ase dhe demokracizm, dhe mbi të gjitha ajo nuk i shërben pionëve, që janë pjellë e zullumit, duke ju përgjigjur pyetjeve të shokve dhe miqve për kontrolet e pafundme, që po i bëhen Logosit. Profesor Bardhi thot se gabimi ynë më i madh është që ne e kemi harruar të kaluarën tonë. Ata shfrytëzojnë fuqinë tonë për të na vrarë, për të na armiqësuar, për të na fyer. Ja, edhe kjo është një rast i tillë. Nuk ka më keq se të jetosh në një vend, në një hapësirë ku nuk funksionon drejtësia, ku nuk ka drejtësi, ndërsa shteti pa drejtësi është kobi më i zi që nuk mund të shpjegohet. Këtë tmerre kemi jetuar dhe jemi duke e përjetuar në një formë më të sofistikuar. Për këtë që i ndodhi Logosit, kemi qenë të informuar edhe më parë nga disa shokë që na kanë thënë se njerëzit tuaj kanë përgatitur shumë gjëra kundër jush, pra kundër Logosit. Profesor Bardhi sqaron se shtëpia botuese Logos A i ka pasur tri parime. E para se kur nuk do të botojmë libra, materiale që do të fyen fejt qjellore. E dyta se kur nuk do të botojmë libra që prishin moralin. Dhe e treta se kur nuk do të botojmë libra materiale që bëjnë thirje për dhunë dhe që shkaktojnë dhunë. A i thot se qëllimi i Logosit ka qenë që të mbrojë natyrshmërinë e natyrshme të njerëzimit dhe t'i përgjigjet kohës me një dashuri të veçantë ndaj shkronjave dhe sajfeve me rëndësi të kulturës. Shikojë një sistemin arsimor, kulturën, shkollat dhe universitetet se në çfarë pozite janë. Shikoni se si prezentohet lashtësia jonë, si propozohet e tashmja dhe ardhmja jonë. Nuk mund të përgjigjemi këtyre, sepse na çmendin. Politikën e kanë shndëruar njësoj si pleshtë e trazimit pajtimit të gjaqeve, sa dhunë e madhe ekziston, aqë sa njerëzit kanë frikë të flasin, ta thonë të vërtetën, ta duan ardhmërinë. Të rinë tanë pa ndërprerë shpërngullën, musi ata refugjatët e lindjes.
Profesor Bardhi thot se shtëpia botuese Logosa i di të gjitha këto dhe i lufton, nuk i përkra. Kjo shtëpie ka parasysh fotografinë strategjive që janë krijuar dhe janë përpiluar në përkuluare të ndryshme, me të vetmin qëllim që ta robrojnë mendjen e njeriu ton dhe të krijojnë armiqësi mes nesh. Qendra për Liri Civil sot ka mbajtur një panel diskutimi, gjatë të cilit gazetar nga media të ndryshme në vend diskutuan mbi raportimet e medjave gjatë procesit zgjedhor. Branko Grovski u shpreh se regjimi aktual ka kuptuar me vite që zgjedhjet nuk fitohen me fushat zgjedhore, por me fushat permanente. Ndërkohë, Gordana Duvnjak tha se autocenzura është shumë e pranishme në media. Në Maqedoni asnjëherë nuk ka pasur demokraci të mjaftueshme, megjithatë ka pasur tentime për të bërë diçka. Kështu është shprehur gazetari Branko Gerovski gjatë panel diskutimit Mediat dhe gazetaria në procesin zgjedhor. Sipas tij, gjithçka ndryshoi në momentin kur erdhi një strukturë, një regjim në vitin 2006, i cili kuptoi se zgjedhjet nuk fitohen në fushatën zgjedhore dhe në ditën e zgjedhjeve. Gjithçka ndryshoi në momentin kur erdhi një strukturë, një regjim në vitin 2006, ndoshta edhe më herët, i cili pak më mirë se regjimi i kaluar, i cili po ashtu ishte regjim por jo i këtill, kuptoi Barcoletën se zgjedhjet nuk fitohen në fushat zgjedhore dhe në ditën e zgjedhjeve, por që fitohen me fushat zgjedhore permanente, me propagandë permanente dhe pasi ajo është e shtrenjtë, duket Barcoleta është në atë të shfrytëzoni kasën e vetme më të lirë, më të pasur në Maqedoni dhe ajo është kasa shtetërore. Në atë mënyrë rrjedhin ciklet zgjedhore 10 vitet e fundit. Ndërkohë gazetarja Gordana Duvnjak nga gazeta Utrinski Vesnik thotë se duke pasur parasysh atë që ka ndodhur periudhën e fundit, autocenzura është futur shumë thellë, të paktën siç thot ajo, në mediumin ku ajo vepron. Kolegët e mi janë në grev, sa do të duket e pa kuptim në gjithë këtë situatë absurde në vend, sepse jemi në grev dhe nuk e dim se kujt i drejtohemi dhe askush nuk i përgjigjet kërkesave dhe porosive tona. Ka deputet të cilët ka 2 muaj që janë zgjedhur dhe rrinë në shtëpi. Nuk kemi qeveri, kemi ministra të cilët enden. Kështu e gjithë situata është krejtësisht absurde dhe e pa kuptimt. Ky panel diskutim u organizua nga Qendra për Liri Civil si pjesë e projektit për vëzhgim zgjedhor për para, i mbështetur nga Ministria për Punë të Jashtme e Gjermanisë. Një grup qytetarësh të Shkupit kanë protestuar kundër EVN-s, respektivisht kundër faturave të larta për energji elektrike, të cilat thonë se nuk kanë mundësi t'i paguajnë. Ata dorëzuan kërkesa zyrtare deri tek punkti e EVN-s në Butel, të cilat nëse nuk plotësohen në afat prej 10 ditësh, siç thanë organizatorët, do të organizojnë protesta radikale. Protesta kundër EVN-s u zhvilluan edhe në Tetov. Qytetarët e Shkupit i dhanë ultimatum prej 10 ditësh distributorit energjetik EVN që ta ulë çmimin e energjisë elektrike për atë sa është standardi i Maqedonisë dhe t'u afal borxhet, pasi në të kundërtën do të protestojnë për çdo ditë, edhe atë në mënyrë radikale. Këshilli organizativ i protestës së sotme, e cila filloi nga Çajçania e Shkupit për t'u ndaluar para punktit të EVN-s në Butel, kërkoi që prioritet në faljen e borxheve të kenë kategoritë rrezikuara sociale, të hiqet 33% i vlerës së faturës, e cila shkon për fuqi të angazhuar, dhe qytetarët të mos paguajnë për ormatës i të rinj dhe për kyqe në sistemin distributiv. I dorëzuam kërkesat tona, kërkesat u arkivuan. Nuk lam hapsin për diskutim. Takimi zgjati vetëm 5 minuta. Kemi dhënë afat 10 ditë për të na dhënë përgjigje për këto kërkesa. Protestuesit vazhdimisht brohorisnin me parullën EVN Hajna. Qëta denime që i ka fuel Gruevski, kredve dove dvedve jo ka hjek, a dove shka zdojt mu hjek, si ja kanë hjek shqiptarve, si do mos shqiptarve, hiq. Asni denim se kanë hjek. Eshtë ju une, ju lutë na, me na një mu. 3.000 euro struja, i zvërqitel 50 milionar këmë pagujt, ma ka nëllë sigurimin e shëndetësis për fmit, zdi që ka me bo. 10.000 dinar, 9.000 ka rësruja, plus 10.000 ka matë, gjdo mujtë që është të matë. A logaria vinë shumë tepër, do të thotë ma shumë të hola jemi të dhonë për EVN-n, se sa për ushqime dhe për mimbartje tjera. Vinë të mamë si kriminele, nuk pyetin kërkon, hinë mrena, ndrojnë sahatin që duhet me ndru, ndalin rrimon dhe shkojnë. Nuk bisedojnë me kërkon, vetëm këshirin e punën e vetë. Vina këto,
edhe këtu s'na marrin dorë, të prit me orë tanë, që të marrin vesh se çka është problemi. Do të thotë, çdo fitim që bëjmë duhet mi adhon e vënës. Atë çmimet e nalta që janë, që s'mundemi t'i përballojmë më. Regjistroni janë, që kjo sumë, çka është 1.200.000 denar, i kam për 5 vjetë. Kursin i pagun, s'ka. Do me thonë, nesër mujnë më artë edhe me të nëzirë pishpijës. Kriminalat, hajnat. U kërkua edhe këthimi i tarifës së lirë për të paktën 3 orë gjatë ditës në sezonin e dimrit dhe të vjeshtës, ndërsa të paktën 6 orë në verë dhe në pranverë. Një ndër kërkesat e protestuesve ishte edhe që të hiqet llogaria pa ushale dhe matja e harxhimeve të bëhet çdo muaj, në çdo orë matse. Dhe për atë se sa ka harxhuar të informohet vetë konsumatori. Edhe në Tetov sot u organizuan protesta me kërkesa të ngjashme, sikurse të protestuesve të Shkupit. Pasi tetovarët kishin filluar me protesta kohë më parë, ata kundërshtuan edhe përgjigjen e EVN-s, se ata nuk janë kompetent për uljen e çmimit të energjisë elektrike, por është komisioni rregullator. Por këtë arsyetim nuk e pranojnë qytetarët e Shkupit, të cilët insistojnë se emri i kompanisë EVN qëndron në fatura dhe ajo duhet të zgjidhë problemet e tyre. Pas protestave të qytetarve kanë reaguar edhe nga EVN-ja. Në kumtesën për mediat, nga EVN-ja thonë se me përfaqësuesit e këshillit të qytetarve i kanë sqaruar të gjitha çështjet, ndërsa do të shqyrtojnë edhe kërkesat e dorëzuara. Dje me përfaqësues të këshillit të qytetarve kishim mbledhje konstruktive, sqaruam të gjitha pyetjet e hapura, shtuam sqarime dhe informata edhe për pyetjet që nuk janë në kompetencë të EVN-s, si çmimi, tarifa, liberalizimi dhe të tjerë. Hollësisht i sqaruam temat nga të cilat jemi direkt të prekur, si që janë përmirësimi tensionit në pika kritike të cilat janë pjesë e programit ton investues, borgjet e klientëve, kyçjet, përmirësimi shërbimeve ekzistuese të komunikimit dhe të tjerë. Përsa i përket kërkesave të dorëzuara në qendrën Energo të konsumatorëve të EVN-s, Vasil Glavinov, edhe ato kërkesa do të shqyrtohen nga shërbimet tona dhe do të dorëzojmë përgjigje adekuate, thuhet në komunikatën për media të EVN-s. Forumi i rinor i lëvizjes Besa Zhelin ka pastruar mbeturinat që gjenden para lapidarit të dëshmorve. Jemi mbledhur para lapidarit të dëshmorve të kombit për të pastruar mbeturinat që gjenden gjithandej në këtë hapësirë. Mbeturina këto që shpërfaqin fytyrën e shëmtuar të autoriteteve lokale të BDI-s, të cilat as pak nuk përkujdesen për mirëmbajtjen e tyre. Ftojmë autoritetet lokale që aktualisht merren me punë të mëdha për ndarje resortesh qeveritare që të zbresin në tokë dhe të merren me punët lokale që duhet t'i bëjnë e mos t'i lënë ambientet tona të mbyten nga mbeturinat, than nga forumi rinor i kësaj lëvizjeje. Ata premtuan se nëse nuk do të ndodhë, ata si forumi Besës Zhelin në vazhdimësi me vet iniciativ do të kujdesen për mirëmbajtjen e ambienteve e aq më shumë në vendet ku ka lapidare me rëndësi kombëtare, siç është ky në Zhelin. Unioni i Nxënësve Shqiptar ia prezantoi Ministrit të Arsimit projektin Një hap drejt përmirësimit arsimor në Republikën e Maqedonisë. Nga ky union than se projekti i tyre është pritur mirë, ndërsa ministri u ka premtuar mbështetje edhe për çështjet e tjera që kanë ngritur nxënësit. Unioni i Nxënësve Shqiptar sot realizoi një takim me Ministrin e Arsimit dhe Shkencës Pishtar Lutfiun. Kryetarja e këtij unioni tha se gjatë takimit u diskutua për projektin që realizon UNSH-ja, që ka të bëjë me një aktivitet në nivel republikan. Diskutimi do të thotë ishte mbi projektin e ri që e realizon Unioni i Nxënësve Shqiptar në nivel republikan. Projekti Një hap drejt përmirësimit të sistemit arsimor në Republikën e Maqedonisë. Këtë bashkëpunim e priti zotri Lutfiu mjaft mirë dhe potencoi që do të mbështes projektin dhe do tjetë pjesë e debatit dhe debateve në fakt që do të realizohen në gjitha qytetet e Maqedonisë ku zhvillohet mësimi në gjuhën shqipe. Përveç kësaj, Qilafi tha se gjatë takimit të sotëm ata i parashtruan edhe disa kërkesa në emër të nxënësve shqiptar, me qëllim përmirësimin e sistemit arsimor në Maqedoni. Neve parashtruam edhe disa kërkesa në emër të nxënësve shqiptar, kërkesa si që janë përmbushja e kushteve elementare në përshkollat të shqipe, pastaj edhe
kërkesë propozuam edhe një formë tjetër të testimit ekstern dhe disa kërkesa tjera do të që kanë të bëjnë me përmirësimin e sistemit arsimor në Republikën e Maqedonisë. Kërkesave ju përgjigjë pozitivisht dhe tani mbetet të pritet për realizimin e tyre nga që dihet edhe gjendja aktuale politike në vend. Nga Unioni i Nxënësve Shqiptar bëjnë të ditur se projekti Një Hap Drejt Përmirësimit Arsimor në Republikën e Maqedonisë është projekt që realizohet në tre faza dhe faza e parë tashmë ka filluar në qytetin e Kumanovës dhe Gostivarit dhe i njëjti do të vazhdoj edhe në për qytetet e tjera. Pastaj faza e dytë e projektit do të vazhdoj në muajin prill. Gjithsesi do të jetë faza ku do të realizohen debatet me panelistë drejtorët e shkollave të mesme, përfaqësuesit të komunave dhe përfaqësues prej ministrisë, ndërsa faza e fundit do të jetë dhënia alternativave dhe zgjidhjeve të mundshme si dhe rezultateve. Ndërkaq ministri Lutfiu nuk u prononcua në lidhje me këtë çështje. Ballkani rrezikohet të vihet nën kontrollin rus nëse administrata e presidentit Trump e injoron rajonin, ka paralajmëruar kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Nga një sulm me autobomb ndaj selisë së ushtrisë së lirë siriane janë vrarë 60 persona, shumica civil. Vazhdojmë me zhvillimet nga rajoni dhe bota. Ballkani rrezikohet të vihet nën kontrollin rus nëse administrata e presidentit Trump e injoron rajonin, ka paralajmëruar kryeministri i Shqipërisë Edi Rama në një intervistë për britaniken The Telegraph. Gjithashtu ai ngre pikpyetje nëse edhe Bashkimi Evropian po bën mjaftueshëm në këtë drejtim. Në intervistë kryeministri thotë se pa mbështetjen amerikane Ballkani nuk do të jetë më një vend paqe edhe bashkëpunimi. Për SBA-t ky rajon ka rëndësi strategjike dhe roli amerikan është shumë i rëndësishëm. Ne. Por nëse do të kishte një tërheqje të SBA-ve dhe Bashkimit Evropian, ne mund të kthehemi sërish në origjinë dhe ne e dimë çdo të thotë kjo. Ndikimi rus është më i fortë se më parë, me praninë në qarqet politike sidomos në Serbi dhe Maltëzi. Kjo nuk është diçka tërheqëse për shoqërinë tonë. Politikat ruse nuk korrespondojnë me ambicjet e Ballkanit për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian, ka thënë Rama. Më tej, The Telegraph shkruan se Partia Socialiste përballet me betejën për të reformuar sistemin e korruptuar gjyqësor. Në intervistë, kryeministri flet edhe për transformimin e Shqipërisë nga një vend i mbyllur në disa dekada komunizëm në një nga atraksionet që po tërheq gjithnjë më shumë turistët e huaj. Numri të vdekurve në sulmin me autobomb ndaj selisë ushtrisë së lirë siriane është rritur në 60. Numri më i madh i të vrarëve janë civil, ndërsa të paktën 100 persona të tjerë janë plagosur. Sipas informatave të gazetarit të agjensisë Anadolu, i cili gjendet në atë rajon, organizata terroriste ISIS në veri perëndim të Alepit, në fshatin Susian të qarkut verior Albab, shënjestroi civilët të mbledhur para ndërtesës së sigurisë së ushtrisë lirë siriane. Autobomba e ISIS-it u shpërthye në afërsi të qindra civilëve të mbledhur para selisë së ushtrisë, të cilët ishin në përgatitje që të kthehen në Albab. Forcat e armatosura të Turqisë dhe ushtria lirisë siriane në kuadër të operacionit Mburoja e Ufratit, i cili fillon më 24 gusht të vitit kaluar, pasi e pastruan pjesën Azes Jarablus nga organizata terroriste, në fillim të muaj dhjetor ishte drejtuar për në Albab. ULS, mbështetur nga TSK, qarkun Albab në veri të Sirisë, e kishte marrë nga ISIS. Shikues të nderuar, kaq për këtë edicion lajmesh. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Natën e mirë.